e lidhur me komponentin e krijimit, ndërtimit, investimit në qendrën e sterilizimit dhe vënien e tij në funksionim. Apo jo, ju kujtohet kjo kredi e dytë e një uaje prej 15.9 milion eurosh dhe një granti prej 1.5 milion eurosh e miratuar në parim me VKM-n 819 datë 26 nëntor 2014? Jo, nuk kam dieni për këtë dhe nuk besoj se do të këtë qenë pjesë reparti qendrori sterilizimit sepse ishte investuar që me kredin e parë. Pra në 2010-ën u inaugurua reparti qendrori sterilizimit dhe më pas nuk filloi funksionin. Kjo ka qenë ajo që un kam dieni. Pse nuk filloi, sepse jeni në dieni të memos së ish drejtoreshës së QSUT-s zonjës Manastiliu në shkurt të 2014-s. Kjo është memoja, nuk e di nëse e keni në dispozicion, nëse nuk e keni mund t'ju jap një kopje për... Jo, nuk e kam dispozicion. A jeni në dieni të kësaj memoje? Zonja Manastiliu, ish drejtoreshës QSUT-s, në shkurt të 2014-s, i është drejtuar ministrit zotit Ilir Beqa, pra shkresa numër protokolli 1106, informacion mi gjëndjen e sistemit të repartit të sterilizimit qëndror në QSUT për marjen e masave për fillimin e funksionimit të ti. Pra, në këtë shkres, ish drejtoresha Manastiliu ka paraqitur gjëndjen aktuale të repartit, ka vënë edhe fotot për katse, ku në bas të asaj qka duket, unë besoj që ju jeni ndjeni, janë ambiente moderne, të paisura, me aparatura, si kurse dhe juve e përcaktoni në memon tuaj, që vjen pas kësaj memoje, me teknologji avantgardë, dhe i ka kërkuar ministrit Beqaj pasi ka bërë një përshkrim, unë nuk po e lexoj të gjithë memon e ish drejtoreshës, por ka theksuar qëllimin e punës, repartit sterilizimit, ka përshkruar të gjitha zonat e larjes, paketimit, depozitimit, personelit, ka përshkruar kapacitetin e përpunimit që thot 29 mijë litra dhe në memon tuaj thuhet që këto janë mjaftueshëm për 60.000 ndërhyrje kirurgjikale. Pastaj ka përshkruar llojin e materialeve që janë parashikuar që të përpunohen, ku janë instrumentat kirurgjikal, gazrat, kompresa, veshjet e kirurgëve, çarçafët dhe gjithçka tjetër. Është bërë dhe një tabel me situatën aktuale të gjitha autoklavave, të ndërhyrjeve dhe të nevojave për sterilizimin, po edhe të autoklavave apo hidroklavave që paralelisht ekzistonin në QSUT. Duat ju kujtoj këtu, ju përmëndë studimin e Top Studios, nëse nuk e boj. Pjesë e master planit ka që edhe blerja e 8 hidroklavave, që do bënin edhe asgjësimin e mbetjeve, brënda ambienteve të QSUT-s apo të spitaleve rajonale. Jeni ndjeni dhe për këtë komponent, apo jo? Pra, qeveria kishte ngritur, kishte dhënë investimin për centralin, edhe autoklavat, brënda që së utës që do mjaftonin për gjithë Shqiprin, po kishte prokuruar, pra investuar, dhe në hidroklavat që do bënin dhe asgjësimin e gjitha mbetjeve spitalore të rrezikshme. Unë nuk jam në dieni të gjithë master planit, unë jam në dieni të projektit që kishte Top Consult për repartin qendror sterilizimit, cilin e kam marrë. Në lidhje me memon që më ju më thoni, unë nuk e kam parë në atë kohë, e kam parë më vonë, për shkak të proceseve që kanë ndodhur, por që kjo nuk shkon ndesh me asnjë gjë që është bërë. Nuk po shkoj atje, vetëm po them, a jeni në dieni? Jam në dieni të projektit që Top Consult ka bërë për repartin qendror sterilizimit në lidhje me investimin që është bërë aty dhe në lidhje me atë çka ajo përfaqëson. Është një inovacion që është bërë për shkak të një vullneti që ka pas në atë kohë për të sjellë një ndryshim. Faleminderit. Por, si zëvendës ministër i shëndetësisë, si kryetar i grupit e i komisionit për dhënien me koncesion, ku detyra primare ishte studimi fizibilitetit,
marrja parasysh e gjithë investimeve dhe llogaritja e totalit për shërbimin e sterilizimit plus komponenteve të tjerë dhe në studimin e fizibilitetit, kush është gjëja parë, është marrja gjithë informacionet. Pra, me qënëse juve that pak më parë, që ju ishit në DNI të masterplanit, pjesë e masterplanit, dhe keni edhe në studimin e fizibilitetit, është e theksuar që pjesë e masterplanit të vitit në 2011-2012, në 2011 nuk blen 7 hidroklava, njëra për të cilave u vendos brënda qësotës të tjera në spitalet rajonale, nëse zgaboj Shkodër, Durrës, Trauma e tjerë, 2012 edhe në spitalin rajonal të Gjirokastrës. Pra, jeni, me qënëse jeni në DNI të masë plani, duhet ishit në DNI edhe të kësaj, dhe plus e keni edhe pjesë e studimit fizibilitetit, sepse kjo mbyll ciklin, e kam për këtë.